Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizionit, jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Dy ditë pasi kryeministri Edi Rama njoftoi ndryshimet në qeveri, emrat e rinj të ministrave janë dërguar në presidencë për t'u dekretuar nga kreu i shtetit Bajram Begaj. Tashmë do të jetë kreu i shtetit që do të bëjë dekretimin e 7 ministrave pas të kthehet nga vizita treditore në Kazakistan, ndërsa më pas do të miratohen në parlament për të kryer betimin sërish në presidencë. Kryeministri i vendit Edi Rama i ka dërguar presidentit të Republikës Bajram Begaj emrat e ministrave të rinj të cilët i zbardhi gjatë asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste dy ditë më parë. Në bazë të kushtetutës, kreu i shtetit ka 7 ditë kohë për të shprehur dhe për dekretuar ministrat e rinj. Asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste me 4 shtator, kryeministri Rama prezantoi dhe ndryshimet në kabinetin qeveritar. Nga ndryshimet e bëra u prekën 6 ministri, ndërkohë që u shkri ministria për standardet dhe shërbimet. Sa kaq, ushtua një tjetër ministri pa portofol, Ministria e Pushtetit Vendor, e cila do të drejtohet nga Arbian Manzniku. Shefi qeverisë bëri me dije se posti i ministrit për Europën dhe punën e jashtme do t'i besohet Igli Hasanit. Ogerta Manastirliu është larguar nga Ministria e Shëndetësisë dhe është emëruar si ministre Arsimit dhe Sportit. Ministri Adelina Ibrahima është zëvendësuar nga Ministria e Ekonomisë dhe Financave për të marrë drejtimin e Ministrisë së Shtetit për sipërmarrjen dhe klimën e biznesit. Në Ministrinë e Financave dhe ekonomisë është emëruar Ervin Maeta. Deputetes së Partisë Socialiste Anila Denaj i është besuar posti ministrisë së bujqësisë, ku do të zëvendësojë ish-ministren Frida Krifca. Ministri i Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është emëruar Elbana Koçiu. Kryeministri Edi Rama ka reaguar pasi efektivët dhe strukturat e mbrojtjes civile shqiptare përfundua misionin për të ndihmuar Greqinë në shuarjen e zjarreve. Rama thotë se u kthyen atë me ndjenjën e krenarisë për kontributin e tyre në ndihmë të popullit mik. Kryeministri i vendit Edi Rama ka falendëruar zjarr fiksit dhe trupat e emergjencave civile që mbyllën këtë të mërkur misionin e tyre në shtetin grek. Rama shkruan se ata u angazhuan në dhënien e ndihmës në vendin fqinj dhe kthehen krenar në atë dhe për punën e bërë. Efektivët shqiptarë përfundojnë me sukses misionin në Greqinë e goditur nga zjarret masive. Trupat të specializuara të emergjencave civile dhe pjesëtarë të ekipeve të emergjencave të Bashkisë së Korçës dhe Maliqit u angazhuan në operacionet e ndihmës për shuarjen e zjarreve dhe kthehen në atë dhe me detyrë të kryer e me ndjenjën e krenarisë për kontributin e tyre në ndihmë të popullit mik grek me një moment të vështirë, shprehur kryeministri i vendit Edi Rama. Forcat e armatosura të Shqipërisë si dhe shërbimet zjarr fikse Korçë dhe Maliq pas 15 ditëve kanë përfunduar misionin e tyre në operacionin e madh të shuarjes së zjarreve në Greqi. Gjatë 15 ditëve zjarr fiksit dhe 10 mjete kanë marrë pjesë në operacione të shumta, në shumë raste të tetë vështira për shuarjen e vatrave të zjarreve në zonën e Aleksandropolit. Ish krye demokrati Sali Berisha ka prezantuar një libër në anglisht për të cilën thotë se mbart fakte të farsës elektorale të 14 majit. Ish lideri i Partisë Demokratike quan si libër me dëkurit më të zeza që po i ndodhin vendit. Ai nuk ka planuar në asnjë moment rezultatin e zgjedhjeve vendore të 14 majit me argumentin se ato u vollën nga majoranca në bashkëpunim me krimin. U titullua libri i zi, pasi sipas Sali Berishës, Shqipëria sot karakterizohet nga fenomene dukuri nga më të zezat në historinë e saj. Paraqesim para publikut shqiptar, por dhati ndërkombëtar, librin e zi, kushtuar farsës elektorale të 14 majit, 2023. Në këtë libër është raporti i 14 majit i hartuar nga deputet që sipas tyre dëshmon masakrën elektorale të zgjedhjeve lokale. Qëllimi i këtij libri sipas Berishës është vetëm një. Ky libër ka qëllim këtë të bindë çdo shqiptar se Edi Rama ka vjedhur dhe nuk ka fituar zgjedhjet. Po injoroj të gjitha faktet e rrjeshtuara në këtë libër, por po marr vetëm vendimet zyrtare të Edi Ramës nga fillimi deri në fund fushatës elektorale. Nga fillimi gjerë në fund fushatës elektorale, jo në Rogoz, po para kamerëve u tha shqiptarve se ky ligj zgjedhor është i kinezri. Nga fillimi deri në fund, me vendim qeverie, vendosi të dërgoj pensionistëve zarfin 650.000 lek 683.000 pensionistëve. Duke analizuar zgjedhjet e 14 majit, Sali Berisha kishte edhe një thirrje për qytetarët.
në të ardhmen që meriton. Të ngrihemi gjersa të largojmë nga pushteti armikun më tegër të votës në historinë e këtij vendi pas Enver Hoxhës. Të pranishmit në event të publikimit të këtij botimi veç mbështetësve të Berishës në Partinë Demokratike ishte dhe aleati i tij Ilir Meta. Kreu i partisë Lirisë Ilir Meta, i cili nuk ju bashkua fizikisht takimit pajtues të Gazmend Bardhit me Sali Berishës dhe aleatët, e ka quajtur një hap pozitiv uljen e tyre në një trues, i pyetur se kë një sekretar të grupit të Partisë Demokratike, ndonë se kuvendi i Partisë Demokratike dhe si kompetencë bashës, kreu i partisë Lirisë nuk e artikuloj në mënyrë të drejt për drejt, por la të kuptohet se mbështet Bardhin. Sali Berisha dhe Ilir Meta shtrënguan duar si shenjë se mbeten bashkë në betejën politike ndaj Idi Ramës të nisur në pranverë që do të vijojë edhe në vjeshtë. Meta e përforcoi mesazhin kur u siguruai që të shuaj auludimet që ngriti mungesa e tre deputetëve të Partisë së Lirisë në tryezën e opozitës të thirrur nga Gazmend Bardhi. E tre deputetët e opozitës i përgjigjen sakrificat që kanë bërë ata cilët i kanë votuar në zgjedhjet e vitit 2021 dhe të ndalojnë çdo lloj komunikimi me këtë regjim i cili investimin më të madh e ka bërë pikërisht për të përçarë opozitën, për të blerë segmentet caktuara të saj dhe për të përjetësuar këtë regjim kleptokratik që është kurrisë të gjithë shqiptarëve, jo vetëm të opozitarëve. Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka komentuar ndryshimet në qeveri që sollën lëvizje në 7 prej-ministrave. I pyetur nga gazetarët si një socialist i vjetër në lidhje dhe me asamblenë e PS-së, Meta u shpre: "Hiq lenën, vër prenën, gjithnjë më rënd do të shkoj, një qeverisje kalbur në themelet e saj, edhe që bazohet vetëm në arrogancë, dypje, në përjashtim dhe në një korrupsion skizofrenik." Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta refuzoi të përfshihej në debatin e brendshëm të Partisë Demokratike kur u pyet nëse kishte menduar të kryesonte krizën me leadershipin në të gjitha fraksionet të Partisë Demokratike. Mendoj se në demokraci ju e dini shumë mirë se është vota, është kumica, cilat tregojnë gjithmonë legitimitetin kudo ku ka një diskutim, kështu që besoj se keni të qarta, por nuk është kjo një detyrë e imje. Për mua e rëndësishme është unifikimi i opozitës dhe dhënia fund një herë për gjithmonë e çdo komunikimi me regjimin. Konfindustria ka reaguar lidhur me kabinetin e ri të qeverisë Rama. Ndonse në qeveri u sollën dhe emra të rinj, Konfindustria thotë se ndryshimet nuk i përgjigjen pritshmërive të biznesit dhe zhvillimit të ekonomisë kombëtare. Konfindustria ka reaguar lidhur me kabinetin e ri të qeverisë Rama, ndonse në qeveri u sollën dhe emra të ri. Konfindustria thotë se ndryshimet nuk i përgjigjen pritshmërive të biznesit dhe zhvillimit të ekonomisë kombëtare. Sipas Konfindustrisë, nuk duhej thjesht të kishte zëvendësim të emrave, por duhej të ketë rindërtim të portofolave ministror dhe strukturës së qeverisë në përgjithësi. Konfindustria vlerëson se organizimet e brendshme të portofoleve më të rëndësishme ministrore do të vazhdojnë të jenë ndërtuar me përplasje të qartë interesash institucionale që ulin ndjeshëm, efektivitetin e punës dhe kryen kushte për subjektivizimin dhe korrupsion. Konfindustria ka kërkuar zyrtarisht riorganizimin e disa portofoleve më të rëndësishme ministrore, krimin e Ministrisë e Ekonomisë, Tregtisë dhe Pronës Publike, të ndarë nga Ministria e Financave. Konfindustria propozon krijimin e Ministrisë Energjisë dhe Burimeve Natyrore, Ministrisë të Turizmit dhe Administrimit të Pasurive Arkeologjike, Kulturore dhe Historike. Ndërkohë, sipas Konfindustrisë, Ministria e Mjedisit duhet të organizohet si ministri tërësisht e veçantë. Krijimi i Ministrisë Energjisë dhe Burimeve Natyrore është e pakuptueshme dhe e gabuar, që sektorët strategjik afatgjatësi, energjia, burimet natyrore dhe mineralet të jenë thjesht shtojza të Ministrisë të Infrastrukturës. Shembulli i qartë i keq menaxhimit është kalimi i Shqipërisë në krizë energjetike në vazhdim, duke filluar nga viti 2021. Në vitin 2021, Shqipëria shpalli krizë energjetike pikërisht kur prodhimi i vendas te kaloi me 6.5% kërkesën e brendshme. Krimi i Ministrisë së Turizmit dhe Administrimit të Pasurive Arkeologjike, Kulturore dhe Historike. Ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka po paraqitet para gjykatës konkluzionet e mbrojtjes për çështjen e inceneratorit të Fierit. Sipas avokatit, Koka nuk ka pasur asnjë kompetencë vendimarrëse, ndaj pretendon se nuk ka kryer asnjë shkelje ligjore.
Në gjykatën e posaçme, ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka ka paraqitur argumente për mbrojtjen e tij përmes përfaqësuesve ligjor. Sipas tyre, ish-ministri nuk ka kryer korrupsion, shpërdorim detyre, pasrim parash dhe falsifikim dokumentash, pasi ka vepruar vetëm si titullar e jo si vendimmarrës. Ish-ministri nuk ka pasur fuqi vendimmarrëse në këtë çështje dhe se ka ekzekutuar vendimin e Këshillit të Ministrave. Ministri ka vepruar si titullar dhe jo si vendimmarrës. Më herët, avokatët thanë se Koka nuk ka pasur fuqi vendimarse. Ka qenë Ministria e Financave që ka vlerësuar ligjërimin e procedurës dhe që ka lëvruar fondet. Nëse Ministria e Financave do kishte konstatuar paleqëmëri, do të anulonte procedurën. Avokatët mbrojtës thanë se e gjithë procedura është qyrtuar nga të gjitha institucionet përkatëse. Ish-ministri i mohon akuzat e SPAK për korrupsion. Nuk rezulton asnjë njohje Lefter Kokës me koncensionarët. Asnjë qindarg e pajustifikuar nuk është gjetur në pasurinë e Lefter Kokës. Asnjë cent nuk është kapur si prove korrupsionit. Avokati i Lefter Kokës deklaroi mes të tjerash se dosja është franksionuar me qëllime copa që të mos bardhet e vërteta. Dosja është franksionuar me copa me qëllime që të mos bardhet e vërteta, akuzat pa prova, përforcojnë bindjen se Lefter Koka sulmohet politikisht dhe me porosi. Ndërkohë, pritet që ish-ministri Lefter Koka të flasë në sallën e gjyqit, për të organi posaçëm i akuzës ka kërkuar dënimin me 10 vite burg, të cilat me gjykim të shkurtuar konvertohen në 6 vite e 8 muaj. Për ish-avarcin e tij Alçi Bllako, SPAK ka kërkuar 7 vite heqje lirie, të cilat shkojnë në 4 vite e 8 muaj, ndërsa për pronarin Klodian Zoto 12 vite burgim, që me gjykim të shkurtuar për kthehen në 8 vite. Në total, dosja inceneratorit të Fierit ka 15 pandehur. Ecë më teme të tjera informacione në kthim nga Dubai, u arrestohet në Rinas avokati Alban Bengasi, i cili ishte në kërkim për dosjen Plumbi Art, pasi premtoi Nureddin Dumanit 120.000 euro për vrasjen e ish-bashkëshortes. Fillimisht gruaja do të rihej barbarisht dhe më pas do të vritej, por kjo shumë u konsiderua e vogël për një grua nga Dumani. Policia ka vënë prangë avokatin Alban Bengasi të shpadhur në kërkim pas dëshmisë Nureddin Dumanit. Dalimi i tij u bën në Rinas teksa kthehej nga Dubai. Alban Bengasi kërkoi nga eksponenti i njohur i krimit në vend që të vriste bashkëshortjen e tij pas divorcit me këtë të fundit. Ai kishte ofruar Dumanit 120.000 euro për kryerjen e kësaj porosie. Fillimisht ai ka paguar disa persona për ta dhunuar atë, por më pas ka kërkuar që ndaj bashkëshortes të kryej atentat. Blerta Ryçi, nëna e dy fëmijëve të Alban Bengasit, u dhunua në 31 janar të vitit 2020, teksa qëndronte në automjetin e saj, por pavarësisht akuzave të saj se ngjarja ishte porositur nga i shoqi, ngjarja u zbardh vetëm 2 vite më vonë. Mbi dyshimet se gruaja e tij e tradhtonte me shokun e ngushtë, ai ofroi shumën marramëndse Dumanit për ta vrarë. Ngjarja u zbardh pas dëshmisë tronditëse të dhënë për SPAK nga i penduari i drejtësisë, i cili rrëfeu se fillimisht Bengasi kishte kërkuar që gruaja e tij Blerta Bengasi të dhunohej, t'i shkaktoheshin dëme të shumta dhe më pas të vritej. Ngjarja e rëndë bëhet ditur gjatë operacionit Golden Bullet, ku Nureddin Dumani rrëfeu ngjarjen kriminale. SPAK ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg mbi dyshime për përfshirje në veprimtari kriminale kundër personit dhe në fushën e krimit të organizuar. Arestimi për dhunë familje 24 vjeçarin nga efektivët e komisariatit nr. 6 në Tiranë zbuloi një tjetër skandal. Policia ka dyshime si riu arestuar për dhunën e ushtruar ndaj bashkjetueses ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë të mitur 11 vjeçare. Policia arrestoi një 24 vjeçar në lagjën kombinatë të Tiranë pasi përveç se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëjetueses së tij, dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale dhe me një vajzë të mitur vetëm 11 vjeç. Mësohet se rasti i abuzimit është zbuluar pas arrestimit të riut për dhunë në familje, pasi policia e ka shoqëruar dhe arrestuar atë. 24 vjeçarit u sekuestrua celulari dhe gjithçka u zbulua pas zbërthimit të bisedave që Ramis Hysenji me profesion ushtarak ka bërë me vajzën 11 vjeç. Mësohet se policia shoqëroi dhe vajzën e mitur dhe në prezencën e psikologës ka treguar ngacmimet seksuale që janë bërë nga Hysenji disa muaj më parë. I riu bashkëtonte me një vajzë të cilën e kishte dhunuar, shkak që fillimisht e ra edhe në pranga. Vatra e zjarrit në fshatin Xham në Lushnjë është shuar. Flakët përfshin zonjë natë më parë, ndërsa paraprakisht mendohet se zjarri ka djegur mbi 60 hektar sipërfaqe e cila ka qenë e kultivuar me ullinj, por ndoshta bilanci mund të jetë dhe më i madh.
Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka vlerësuar punën e pandalshme të gjitha strukturave deri në izolim të zjarrit që kërcënoi deri banesat e banorëve në fshatin Zham. Shumë mirënjohje për përkushtimin dhe profesionalizmin e lartë, duke shmangur dëme shumë të mëdha nëse nuk do të ishte arritur vendosja nën kontroll gjatë natës dhe nëse nuk do të ishte punuar pa ndërprerje deri në mëngjesin e sotëm, shkruan ministri në rrjetet sociale. Ministri Balla ishte vetëm mbrëmjen e kaluar në orët e vona për të parë nga afër masat dhe angazhimet e autoriteteve. Për shuarjen e flagëve kanë punuar për shumë orë forca zjarfikse të Lushnjës, Fierit, Divjakës, Beratit, Roskovecit, Rogozhinës, Peqinit, kompanisë Alpetrol, të cilët kanë ndihmuar dhe nga efektiv të forcave të armatosura dhe punonjës ndërmarrjeve të bashkisë Lushnje. Forca zjarfikse punuan për disa orë për të shuar flakët në Zham, Lushnje. Fatmirësisht, nga djegja e kodrave me udhishte nuk u rrezikuan banesat e zonës apo jetë njerëzish. Ndëroi jetë në moshën 87 vjeçare nobelisti shqiptaro-amerikan Ferit Murat, ishte analisti Ilir Ibrahimi, ai që njoftoi për lajmin duke shkruar "Prehu në paqe, doktor Ferit Murat". Ferit Murat ishte një mjek dhe farmakolog dhe në vitin 1998 fitoi çmimin Nobel në fiziologji dhe mjekësi. Ndërron jetë nobelisti shqiptaro-amerikan Ferit Murat, 87 vjeç, ishte analisti Ilir Ibrahimi, ai që njoftoi për lajmin duke shkruar "Prehu në paqe, doktor Ferit Murat", një shqiptar-amerikan i madh, një laureat i Nobelit në mjekësi dhe mbi të gjitha një humanist i madh. Ka qenë nder dhe privilegj i madh që pata rastin ta takoj, shkroi Ilir Ibrahimi. Murat lindi në 14 shtator në 1936 në Whiting në Indiana të SBA-s. Prindërit e tij ishin Henrietta Josephine Bowman dhe Japir Murat e Jupi, një emigrant shqiptar nga Kostivari. Ferit Murat ishte një mjek dhe farmakolog që në vitin 1998 fitoi çmimin Nobel në fiziologji dhe mjekësi. Hulundimi kryesor i Murat tregoi se nitroglicerina dhe ilaçet e hidhura me to funksionojnë duke lëshuar oksid nitrik në trup, i cili relakson muskujt e lumuar, duke ngritur GMP-n ciklike ndër qelizore. Në vitin 2015, Murat nënshkroi deklaratën e Mainau mbi ndryshimet klimaterike në ditën e fundit të takimit të 65 të laureatëve të Nobelit Lindau. Deklarata u nënshkrua nga gjithsej 76 laureat dhe u dorëzua presidentit të atëhershëm të Francës si pjesë e samitit të suksesshëm të klimës, COP21 në Paris. Tani uftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Ndërkohë në zonat veriore dhe jugore të vendit parashikohet të ketë rreshje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 31 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 21 deri 30 gradë Celsius, Kukës 12 deri 19 gradë Celsius, Peshkopi 15 deri 26 gradë Celsius, Tiranë 22 deri 31 gradë Celsius, Durrës 23 deri 29 gradë Celsius, Kavaj 24 deri 29 gradë Celsius, Elbasan 22 deri 31 gradë Celsius, Berat 20 deri 29 gradë Celsius, Korçë 12 deri 18 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 16 deri 24 gradë Celsius, Saranë 18 deri 26 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e njëjtë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë të pranishme në të gjithë vendin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius,
ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 26 gradë Celsius. Era do të fryrë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic 15-25 gradë Celsius, Podujev 14-23 gradë Celsius, Skënderaj 15-24 gradë Celsius, Pej 17-23 gradë Celsius, Prishtin 15-24 gradë Celsius, Gjakov 19-26 gradë Celsius, Malishev 17-25 gradë Celsius, Gjilan 15-24 gradë Celsius, Ferizaj 15-23 gradë Celsius, Kaçanik 14-24 gradë Celsius, Prizren 16-23 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.